pa telefon jo se jo. Por me nga dy e të fshehur në bel shkuan drejt provimit të maturës. Si këta maturant të vjetëshit do të ndohet që të mos i lejojnë të tregojnë shkatësit në kopim, këta të këti viti. Të shtunën në klasa do kene dhe nga një tjetër mbikëqyrës shtesë që do jetë nga studentët. U vendosë edhe nga një mbikëqyrës në brenda në klasë. Në zënëse nuk lejohet fare telefonin në klasë, nëse edhe nuk e përdorë, mirë po e ka telefonin në klasë, ajnë zënës largohet nga testi. Përmbajtja provimit me 100 kërkesa do të jetë ngjashme me të viteve të kaluara, vetë se këtë testim e shohin të panevojshëm maturantët. Nuk më duket këtë shumë e që përputhet me çato që e mësojnë në shkolla. Një fëmijë që u testu gjatë 30 vjetë, nuk mendoj që merrej të mu testu apet. Nëse dhe mu testu apet, i kena testet pranuese në Fakultetin e Prishtinës. Megjithëse bën përgatitje intenzive tash e disa javë, thonë se për kushtim duhet të kishin edhe më herët. Paktën muaj i fundit i shkollës kish mujt me koni kushtum komplet vetëm për këtë test maturës, për shkak se tash pikë tek këtij test janë shumë të vlefshme që me vazhduan të ardhmën, me vazhduan për me regjistruar në fakultet. Jo krejt maturantët do marrin pjesë në test. Drejt me parashit maturën kam pasur 26.000 kandidat, mirë po maturën kam parashit dikun rreth 21.250 maturantë. Rezultatet pritet të shpallen me 3 korrik.